Dy persona janë ndaluar gjatë 24 orëve të fundit nga shërbimet e policisë së shtetit në qarkun e Shkodrës. Njëri është ndaluar në Shkodër pasi kërkohet nga drejtësia italiane, ndërsa i dyti është ndaluar në Puk pas vendimit të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit. Për këtë raste në mënyrë të detajuar përshkruhet në komunikatën e drejtorisë së policisë së qarkut Shkodër ku theksohet se specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve dhe narkotikëve bën ndalim me qëllim ekstradimin drejt Italisë së shtetasi Tolin Fufi, 50 vjeç banues në Shkodër. Gjykata Milano në Itali me vendim të datës 31 janar 2022 e ka dënuar këtë shtetas me 9 vite e 4 muaj burg për veprën penale shkelje ligjit mbi narkotikët parashikuar nga Kodi Penal Italian. Interpol Tirana në bashkëpunim me autoritetet ligjzbatuese po kryen veprimet për ekstradimin e këtij shtetasi drejt Italisë. Në Puk specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Puk, në bazë të informacioneve të marrë në rrugë operative, bën lokalizimin, kapjen dhe ndalimin e shtetasit Vasil Shabani, 47 vjeç, banues në fshatin Zhal Puk. Gjykata posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë me vendim penal datë 10 janar 2023 ka dënuar këtë shtetas me 8 muaj burg për veprën penale korrupsion aktiv në zgjedhje. Materialet të kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme bëhet e ditur në komunikatën e drejtorisë së policisë së qarkut Shkodër. Ndërkohë kjo drejtori thekson se vjen puna e shërbimeve të policisë për zbulimin dhe kapjen e personave në kërkim krahas aktivitetit të përditshëm për sigurinë publike.